Mediat amerikane zbulojnë se Shtetet e Bashkuara ndaluan javën e kaluar dërgimin e furnizimeve ushtarake me predha për Izraelin. Zyrtarët e Pentagonit thanë se qeveria izraelite nuk arriti të japë garanci se do të gjejë zgjidhje për shqetësimet se sulmi toksor izraelit në Rafah rrezikon së tepërmi jetët e civilëve. Bëhet fjalë për dërgesa me peshë totale 1 ton. Kjo ngarkesë është pjesë e paketave të mëhershme të ndihmës amerikane, para asaj prej 17 miliardë dollarësh që u miratua muajin e kaluar. Pas marrjes nën kontroll nga Izraeli të pikave kufitare të Rafahut me Egjiptin, shtëpia e bardhë tha se qëndrimi për nisjen e sulmit toksor ndaj këtij qyteti që strehon veç vendasve 1.5 milion palestinezë të shpërngulur nga zona të tjera në luftë të rripit Gazës nuk ka ndryshuar. Washingtoni është kundër dhe këtë ja ka bërë të qartë Izraelit. Megjithatë, javën e kaluar Tel Avivi njoftoi se kishte shpërngulur mira civil nga zonat lindore të Rafahut, ku pritet zhvillohet faza e parë e operacionit kundër Hamasit në bastionin e tij të fundit. Qeveria izraelite e konsideron sulmin në Rafah si vendimtar për spastrimin e rripit Gazës nga Hamasi, që prej 7 tetorit sulmi izraelitu ka marrë jetën 34.780 palestinezëve, shumica dërmuese fëmijë.